Konjaku është një pije minigrad të lartë alkoli, rreth 40% të përftuar nga një distilim i dyfisht i verës së fat të karakterizuar nga aciditet i lartë. Për herë të parë, prodhimi konjaku daton në shekullin e 17 ku holandezët shisnin verëra përgjatë brigjeve të Atlantikut. Vendosën të merreshin me distilimin e tyre, por kjo pije mori famën madhështore në kohën e Napoleonit, rreth të cilit thuhet se ishte vlerësuesi dhe konsumatori më i devotshëm. Lëngu i rushit dërmohet dhe më pas lihet të pushoj për rreth një muaj, për të përftuar më pas një verë të bardhë me bazë të ulët alkoli, ku më pas do t'i nënshtrohet distilimit. Produkti distilohet dy herë me një aparat posaçëm dhe më pas lihet për një kohë të gjatë të vjetrohet në vende të errëta për të paktën 3 vjet. Këtu, kjo pije humbet pa gradën alkolike që ka përftuar gjatë kësaj kohe dhe merr shijen dhe ngjyrën karakteristike të konjakut, si në të karamelt. Ekzistojnë lloje të ndryshme konjaku dhe kjo varet nga cilësia, në bazë të së cilës ekziston ky klasifikim. Very special, një konjak i vjetruar vetëm për 2 vjet. Very superior old, një konjak i vjetruar për 4 vjet. Extra old, një konjak i vjetruar për 6 deri në 20 vjet. Louis XIII i Re Martin është lloji më i mirë dhe më cilësor në botë në tregun sot. Mes gjeneratash, mjeshtrat përmirësuan me sukses konjakun prestigjioz, frut i rushit prodhuar ekskluzivisht në Grand Champagne dhe pjesë të vjetëruar prej rreth 40 dhe 100 vjetëve. Ky është patjetër konjaku i preferuar i të pasurve. Numri i shisheve të kësaj pije është i limituar dhe serviret me shishe kristali të zi Bacharat, e prodhuar vetëm në 789 ekzemplar dhe të disponueshëm me çmim 20.000 euro.